Kështu që ishte shembull pra I dërguar I Zotit sallallahu alaihi wasallam, edhe në praktik, edhe në teori dhe në gjitha aspektet, ishte shembulli I mirë ky I dërguar I Zotit sallallahu taala alaihi wasallam. Andaj të marrim mësime se si na mëson te Resulullahi sallallahu alaihi wasallam dhe mësimet të tilla na çojnë drejt hapave të suksesshëm. Selam alejkum.